ti. Po, portier kesh. Edhe që prosh, që prosh, që prosh, që prosh. Se po kesh? Vazhdo kollë që është. Okej, që prosh, që prosh, aj edhe kom pa që veç i ka kap një dy grushta pare, edhe i ka fut në xhep. Edhe s'kom digjo, veç kom ladru, edhe jam shku, i kom nimu ka dale, kur janë ardhë krejt lojtarët, jam kon diku një 15 veta, s'di sa. Gjithë se cili shtyje një një tjetrin, e rreje, e mëshaj, me i ka pare. Kush e ka marrë lek, apo me i Jo, gjetë more, aty, krejt? aty full pare, aty full pare në konë. Dikush merë një grusht paresh, dikush merë, dikush s'muj ke rëzë ke tjetrin, shtini në xhep. Edhe masa nena, i qu me paret në për shpia, Edhe di cila është e forta ai njeri që i kam qef ata, sot e zbulon ndërkohë që e dëgjon yllit e ferma VIP që i kena gjithë po, se paret s'u marrë vesh kur kush i ka bo. Edhe ato pare gjithë se cili i qujmë të familjet tona, po fa, Nejse, ta shumë për familjet tjere nuk e di, për ata që si këm pas shumë, për Sa ata që gjati i vje ki? A? Sa gjati vje po tha për shokë. S'niva më falë. Sa gjatë i bjen. E Ai di bi kur, gjatë, po po, i kur bi tregon na histori që ja bën për shembull, kisha Shkova, veshi më tha, kisha mu mirë mëngjes, jo jo, jo, mirë po mëngjes, shkova zoti. aty e kisha veshi bluzë kuqe. Fakt, jo, nuk kisha vesh bluzë kuqe, thot, po sa kisha vesh bluzë Jo, verdhë. Po gjithë se cili person e ka atë mënyrën e vet. Po mirë, a di që po, ta kam unë e kam thonë atë këtë ditë me mënyrë. dorë që qesha me lot, që e Jo, ndrove mërë 10 s'ka herë. lidhje, unë e kam këtë mënyrë, kështu e kallzojnë. Po jo, më jo, unë po S'jam i qesh gjithë se. njësaj, po. Po. Unë që ama me që qesh ma ditë me Qetëso, Nuri që qetëso, nise po. historinë e tre herë ndryshove tre gjona. Po, Se qa se e thoshe. kallzoj me emocion, nuk e kallzoj veç hajt. A ditë që po tregoj Po, për e kam mami një që i sens ke- që e kallzoj me emocion. që i ke jashtë. Nuk e kallzoj Po, veç di se- biri kështu shqip. Veç du me prish punë u. Edhe masanena i qu me pare në shtëpi familja jame edhe një tre shokëve që i kisha të ngushtë, nuk na i pranuan pare. S'na i pranuan, tha merri këto pare do të mi qu në shkollë. Edhe unë i kisha marrë dikun duket 8 euro e diçka. Ai djali i mi si kish marrë dikun 5 e diçka, po krejt nesit i qojnë në shkollë, 140 e diçka dalin. Edhe drejtoria nuk i merr as kurgjo, s'pranon as kurgjo. E të një të nesit me ngjez, Çe kemi? Nesit me ngjez, shkojmë na, shkojmë me i harxhu në shitore aty te Meta, u kon ai Meta, po na i kanë shitore. Edhe tash ti, ai djali i micë tam që i pat 5 euro e diçka, i thash Taulant, që po kesh? Çka? Ah, s'ka lidhje. Ndalu, vazhdo. Jo more kesh, s'e kam unë problem. Okej. Edhe ai djali i micë nuk e ngjikë parë shumë mirë, s'u kon shumë i vogël, i ka pas dikun duket 9 vjet. Edhe i mora në paret, ja mora atina, m'ja jep kishte drejtorit, m'ja jep arsimtarit. I mora në atë parë, i thash, Taulant, thash, mi parë se unë e të blej, çka po dën? Ai tha, nuk vin shumë me këto pare, tha, vin dikun ashta një 5 euro, tha, ose, jo 5 euro, tha, nuk vin me 5 euro kur gjë, tha, vin veç një dy sene. Edhe thash, unë Taulant, ami mu se të blej, ja pa ta blej një sok, një chips, ja ti i mora për veti, dikun pa të nra një 12 ose 13 euro, i pa ta bo rrësht e kundë. Është i madh për zotin. Ore më vde. Kisha dash pse vesh me di. E di se se më kujtuat natë me Nurin. Ishim me Nurin aty tek Besoj që ka diçka me kesh. Ka trego. Po nuk qesh për Ti ta, po, për po, zotin. jo se më more, po duket s'është për ta, ashtu. se edhe me kesh për ta dhe nëse Jo, ma. po, unë e kam Për u kokë time s'po dëton, se më dhane, po. Si e kishte Më të kujtuat natë, nuk po ndaloja dot të ai po më shifte dhe unë ndërkohë isha me kështu, ëh, se s'doja me ndalu. Po jo, Ishim more, me nuk e Nurin, kam ishim me problem, Nurin është tek mënyra krevati. e tregimit tem, po të E kam ndaj. mënyrën e tregimit? hë? Ka pyetje gjeli bera, pas i pasa ngel të linë. Ka e kuptova se ishin 145, po ti kishe 7, kishte 5. Po krejti kemi qu te drejtoria, e kam kuptuar në shkollë. A s'u kanë pranu. Unë atë thash, nuk i kam Ah, pranu, okay, i kanë okay. një, kanë kallzu sa janë konë. E pastaj kur i keni ndaj, ju ka aty 7 aty 5. Ja, gjithë cili e ka marrë aty listën ai drejtori, cili ka jep çka, cili ka jep çka, se Po, se unë nuk ka bërë paret- me cigare. Paret e djalit mic unë i morra, se djali mic nuk i njeh paret shumë mirë. Edhe më tha djali mic tem, Çek. më tha djali ha. Po s'po kuptoj, pse po kesh. Seriozisht s'po kuptoj. Për zotin. Po pse? Halimi pse po kesh? Valla, Po veç pse, po du me di. unë e kam u Ai krejt qesh se fillin e qesh historisë të kesh. Po jo, unë veç po du me di. Ore ai qesh se qesh Pasha unë. zotën pra se sa vetëm e Se kena unë se kom problem, unë ju keshët. Ju keshët me këtë histori, s'është ndaj problem, ndaj Po nuk është se është një histori për qesh, po thjesht mu më kujtua ajo. Ai po. qesh se po më shifte mu, unë isha jo, nxi nga të qeshmen. Historia shumë, mënyra se si ti e thon apo për qesh. Ah, okay, unë e kallzoj që është zi vetë e them. Se për shembull kur do më tregu diçka ti çuna, i thash mirëmëngjes, si është ora fiks për mëngjes, tu kalu mëngjesi. Po, po qështu e kallzoj unë. E kom shtonë vetë. Mos tani. Më na thuaj dhe histori këtë tani. S'po më kujtohet, s'po më kujtohet. O, që na knaqë. Po në unë kapsh në për shembull, po punë kanoçesh, hekrash. Po Klod, dhe dhe Klod, ishim unë Klodi, Gzimi edhe Ondi, këna qenë shok, ndoshtë në kurë të për zotin. Po kapsh të milionë, ishim 2 milionë, 2 milionë. E shkon të gjetë hekër mrapa. Kena pa, kena pa gjetë burim të sigurt që i merrshim çdo ditë ka 3000 lekë. Po, çdo ditë fitosh vetëm me i Ka pas vlerë 3000 lekë shi atëherë. Vjezor me thonë tani se është shumë. E kam shok atë djalë. I vjedh shina, i kam pa thonë diku. Fillova erdhën në gjimnaz tash Fred. Sa shina ti kena pa vjedh. I kena pa marrë sa shina. Shinat e kanë qenë stabilimenti dikur, aty në Fushë-Arrëz. Ka qenë për vagon, a din? Ato shina të hedhur, po për shumë. Po, po ato qymyre që janë ato. Po, po shina, mo, ishte shina, e, po, e di. Vjesh në ka ishin ditë, një shina pa të 3.000 lek, një shina pa të 4, a kupton? Që ishte e kur, e kur sate. A dhe sa gjemë atë burimin, po se në dallunë, s'ko ma. Sa merre nga 3.000 lek? 3.000 lek, zoti. Kena qenë, Ka pas vlerë atë. Atëherë edhe sa ishte hap kjo tema me ikë jashtë shtetit. Çdo çdo shok, çdo muhabet që bëshim Mendim për ti. Me ik jashtë. Po. Ne unë në klasë 6, ku ishim në çaja. E thomë në në klasë e thomë aty një shok që ishte pak si ma budalla, ma ma ky që s'bëjte gjithçka. Po. I them, mo bro, e ka ikim jashtë shteti, jo. Ja thash si me shaka, kështu më... O, bro, kënë klasë 7. Shkojmë në shtëpi, atë nesërmen. Në 7 mjesit, djegi me qa. Në bukë, në bizda. Hajde ikim. Mu bo gati, mu nis. Pa, kishte marrë tesha, kishte gjetë edhe kasafortën. Oli, ka qenë vllai, vllai ka babogë. Me lekta i ka ikë. Vjen njoni, ishin tre shokë ata. Vjen i thot, o Dion, thot rrugë sigurt, thot, ma kam mësu hallë, thot, hej. Edi, i thot, Ai që ngeli. Po, më Po, që u kthyn prapë. Po, i thot, i thot, e Dioni vend sigurt, thot, rrugë sigurt për më shku në Greqi. Po, në rregull. Të vegjël këta. Po, më shumë çantat me bukë. 12 vjeç. Më shumë çantat me bukë, nis aty dal në Kryzi. Kenana. Po që ashtu edhe edhe unë tash nga që i thash A e bani, kuptove? nuk isha ardhë gati. Ja nis e kanë shku Punktin prapë. se kuptova. Ja nis e kanë shku po prapë ke njëjtin vend ku ja nis. Hajde se e di unë rrugën për Greqi, ka thonë jo. Ah, që tash se se niva fundin Greqi nuk e niva. Qendër shohim lodra. Makina, gara, qane, putë të argju të në lek. Edhe ja e mrapë. Kurse e kom një histori të fortë atje në Pukë, bra. Shkojsha se i kom dajtë nga Puka, edhe në qytet rri Nana. Edhe te pallati kur rri Nana ishin edhe kushëri edhe krejt ata të pallatit, fëmijët e pallatit, shkojsha, unë erdh ky Tropojani, thoshin. edhe lusha me ata fëmijë, bëj nga ka një 7-8 fëmijë, kjo është- kjo është histori shumë e keqe. Erdh ky Tropojan. Nëse është shumë e tmerrshme mos e kallzoj se s'është mirë. Nuk është mirë se më preken njerëz. Për ty e ka. Ndodhi Ky është fatkeqësi e madhe aty bro. Ishim krejt duke lujtë, bro. Ishim krejt duke lujtë. Fëmijë, bro, fëmijë. Po, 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 po. As, as 7-8 vjeça. Krejt duke lujtë, del nana, më ka limi. Hajde nana ha buk. Unë ja, jo, se më ka lujtë. Hajde, më bërtet edhe herë. A, e mirë se po vi, sa është, sa hin në pallat, ngjesh dy shkallë dhe bën një bombë. Bombë, bombë. Krejt kalamaj për tokë. Ha? Krejt kalamaj për tokë. Kjo ishte histori. E ti ai radhë të për tokë ajo? Jo, unë... A kalamajt jashtë po kanë konë? Ata që isha të më në. Që në kohë vështirë, da, u gjeshin, ne kena pa gjetë A janë gjallë për shembull ata? e? Qarë, është qarë pyetje. Po jo, more se kë nuk e spjegoja në konë afër bombe, sa Po, jo. a. Të lujtë, bro. E, e, okej, e, atëherë okej, kuptova. Kur ishim Mos kesh në miksi sa në Ester. Përqendrohu në temë, se s'është Po unë qesh me pyetjen tata, i thot. Po jo, se nuk e spjegoja ishin me bombë të lujtë. Qetëso, Si e, e zërë, se s'është. Nuk është mirë me kesh për kësi temash. Vere, Po mirë për kësi temash me kesh. Po nuk qesh me ato tema, do, se s'jam me lut me ngatru. Qesh me ty se thona ishin afër bombës. Po jeste, në gjë pak. Për afër larg. Ne kena qenë kalamajt, më, le të themi, më shpifun, ku di fjalë që më të lëvizshmit. Ne na thonë Më gjallë. Në banë Shtadagu ka qenë maru e punë. Na thonë ne Olim, ishin të rregullu hurdhën e e e, e lagje, sa kupton? Zall. Po. Tash u doshën me plas në granat. A kupton? Për me bum. Kush bën kështu, më fal? U bë sa më thet. Të bën atë më për ne, për me dalë ne jashtë. Shu për shu për veçe? Jo. I, çfarë është kjo? Nga veç pak, limi një minutë se dhelpën është, prit një minutë, shuj. Qa, qa? Lem bre, po prit një minutë veç Jo, tani. Jo, si zë njeriu dëgjosh të. Po ndaloj se po ndaloj. Po mos ecni një herë. Dhelpën është, dhelpën, Jo, ma jo, shuj, shuj, s'ka dhelpën, jo, ma. dhelpën, dhelpën. Mos bë kot me Të çfarë. bigi të njëshi. Dhelpën, dhelpën, Të njëshi. dhelpën është, dhelpën. Dhelpën është, bre. Sheni, më sheni, ka mbetë. Dhelpën, dhelpën është. Hajdeni këtej, hajdeni. O, dhelpën është! Hini mrena se dhelpën është. Pse? Pse është u bën dhelpra? Po. Jo, më. Dhelpën, dhelpën është, hini mrena, ej. Ha? Roni? Kush? Ku më shku, më bro? Nuk lejohet më shku atje. Nuk lejohet shkosh atje. Ku shkosh ti? Institute. Nuk, nuk ka nevojë të shkosh ti, nuk rrë. Qa ka më? Mos është lëndu, bre. Mos është i lëndu. Jo, o, bro. Nuk u zë shkosh. Unë jam të tonë s'ke me shkoj, du të shkosh. Hajde. Më gjuj në i guri. Unë mendoj që është një që tallet. Tallet? Jo, o, bro, nuk ka tallje ajo. Ha? Roni! O Ron! O Roni! Roni, a je të mnia jo? Po, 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 naj, ka dalë be se kur gjë, qëto jam? Po jo më ka thonë krejt mrena. Kështu situatë do të gjithë mrena. Ja. Se? E si të shkoj mrena. Angst ka jo, hajde. Kena rojë në më dakë, ne kena super security në... U nal, u nal. Hajde, Ron. O, shyre, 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 o, shyre! I ka tje? E, po qa ke, më? A, edhe ju atje jeni të ta? Po! Hajde, hajde, dar, dar, dar. I ka që. Po, po. Shkoj atje. Hajde. Bro, të asnjëri, asnjëri nuk ka. Si në njeri nga larg. Ore, se na e bët paranoj. Ore, unë s'kam dëgju ndonjëherë dhelpra të bëj ashtu. Jo, jo, ky dhelpna zakonisht bën qështu në mëngjes herët shumë. Ta kanë mujtë me konë edhe njerëz. Jo, bro, ishte shumë... Mu si njeri Ta është bën herët në mëngjes qështu kur hup, kur hup. Ha? Do kishte reagu qeni. O, plak, nuk është kafshë ajo. Jo, Njerë, njerë, s'ke. Unë them që është njeri. E di pse s'është njeri? Se ishte i njëjti volumi i njëjtë ai po, gjë, dhe, njeri nuk mund me majt konstant. Ata po janë, konstant. Konstant ton. Ma s'ba bre, ai garë nuk mundet me bo pak ullit, pak ose diçka. Unë nuk vlet dot sot. Pri ta raportojmë çik. Po. Nga, e, nga mos deli dy vetë, nga në veçjoni. Njeri, ama nuk ishte kafshë. Po se me, që, asha, po fillu paranojë. Ua, që fill me herë. Sa, po si. A pe si bënte sikur po... Jo, jo, A di nga ti veç që- pak. Seriozisht e Atë kom. duke ishte njeri. Me Ja, Frederico ja, dhe... jo, mërë, s'ke, sa i ke zonë shumë i Që thekshëm. ishin te zjarri, ka bërtit... Po, më të madhe kështu. Një, ko, kjo është qëllimi i dyne, vetëm se qa. Jo, bre, ngam ne veç pak. Da, po nëse ka, Me u do të thonë nëse ka tallë, njerëz më të sigurt për momentin tonë shqiptarin jena na. Po, e vërtet. Ore, të sigurt jemi, po për te, dhe më thënë nga kodrat sipër, kur Çka? mbërtasi kur bëjnë. Nuk e kërkush të bërtit, kjo ke diçka kafshë dhe sen tjetër. E, era gurigu. Po. Dhe cilë me morën, po ty që ti. Tu kamera ki gjithmonë sigurima gjithandej, me s'baj gare. Po nga me pak, unë sa herë që u qesha në mëngjes shumë herë, për një me kam 4 mëngjesin, 5 mëngjesin, nisha që si bërtimave. Jo, për një me kam nisha që si bërtimave, edhe bilera me ti pa shpirti gjyshit një herë për ta shku poshtë, i thash gjysh, thash a bëdem një herë në dritare, edhe pa ti thash dhejtna. Dhejtna kur hupi zogut, kur hupi zogut ose pi partnerit, e ka që të bërtime të theksueshme, se realisht nuk bërtet Pa, ajo mund ta kështu. bëjmë nesër në mëngjes herët. Ka me bukën, po ç'ke?